aktiviste Sevi Kokalari nuk i deli natë mesa Liberation. Ajo e ka sulmuar në rrjetet sociale duke thënë se ai po lufton për veten e tij dhe nuk i intereson korrupsioni Edi Ramës. Madje ajo i ka përmendur dhe kullën në mes të Tiranës. Kjo në PD është luftë për pushtet, pushtet të Sali Berishës. Më mori kota kuptoi, por nuk kam asnjë dyshim për këtë. Berisha nuk do t'ja di për zgjedhjet lira, sepse asnjë nga garat e PD-s së tij mbas rithemelimit nuk ishin të lira. Ky ishte zhgënjimi im i parë. Koalicioni me Metën i vuri kapak çdo shpresë që kisha për një PD ndryshe, dhe pse jo konservatore. Berisha nuk do të pastrojë qeverinë nga korrupsioni i Edi Ramës, sepse kulla e malit flet qartë dhe pastër. Kjo është luftë për pushtet e Berishës dhe rotacion të klaneve të korrupsionit dhe duhet ndaluar me çdo formë dhe pas një diskutim me ndihmën e amerikanëve, shkruan Kokalari. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribunë pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.